Simon, përshëndes, çfarë ka ndodhur, cilat janë detajet që ke mundur të sigurosh, ndërkohë që shpërthimi është regjistruar mbrëmë, cilat janë pistat ku po jeton policia? Është shumë e paqartë se si ka ardhur deri tek kjo vendosja kësaj lëndë plase në shtëpinë e shtetasit Filip Dodaj në mbushat të bashkisë së Vautëtejës të qarkut Shkodër. Duke qenë se kemi të bëjmë me një familje cila nuk është se ka konflikte, nuk është se njifet për probleme të ndryshme me palet të ndryshme, por një familje e cila jeton me punë zakonshme, duke qenë se vetë pronari Filip Dodaj punon për një firmë në zonë aty, nuk është se kanë konflikte, jetojnë së bashku me bashortën dhe babajnë në shtëpi. Në momentin kur ka ndodhur shpërthimi nuk ka qenë në shtëpi, si pas administrimit të kamerave të sigurisë nga ana policisë, por edhe vetë kamerat të sigurisë cilat i disponojnë si familje, shifet një person i maskuar i cili afrohet, vendos me ndën plasë dhe largohet me prap nga ndej. Se si mbetet e njëm duke qenë se edhe nga ana e grupit e timor, qoftë për konflikte që mund këtë pasur ose debati që mund këtë pasur kohët e fundit, nuk rezulton të këtë pasur probleme të tila personi në fjalë, me gjithatë e vijon puna hetimore për të bërt mundur zbardin e vendosjes së lëndës plasë. Ndjekim edhe prononcimin që ka dhënë pronari, cili në fjalën e tij ka thënë që nuk ka konflikte dhe se nuk dyshon tek askush. Në kamerat e sigurisë. Shet një person, një person i maskuar, orë nga veju, edhe ka ikë në drejtim prapë. Pra hallë lëndën e lëi këtyre? Pa tjetër. Vetëm kom? Vetëm. Jo, a keni pasë një problem në shëtësit? Ma asë një më, kja është të dhja. Asë një lej problem, asë një i. Kja problemi. Nuk e dëshime? Asë një i. Kja të dhja. Cili është aktiviteti jote me qamerë? Më jam punëtor, më ha, më punëtor, kam punëtor për e ma, për e një firë. Në ke jetë në shpime? Babe në gru. Fnit? Fnit janë një arsë. Nuk është të kam pasë një shqipë? Ja, ja. Në si një. Lillet me biznesin? Ja, më ja, ta. Ja, më s'ka lidhe me biznesin? Pra, Simon, nuk ka ende të dhëna sa i takon edhe autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, apo jo? Në fakt, Kasandra, është mundësit shumë të pakta përgjetjen e autorit, sidomos kur vendosen lëndë plasit. Duke qënë se kemi të bëjmë me një zonë e cila është zonë rurale, pavarësisht të disa godina, disa banesa, apo dhe biznese që mundohen aty pranë, kanë kamera sigurie ku edhe mund të ndiqet itinerari i lëvizjes së personit të fjalë, por më pas është shumë e vështirë për të ndjekur dhe për të administruar prova të cilat mund të çojnë deri tek autori i kësaj ngjarje. Ajo çka edhe vet pronari i godinës ka i banesës ka dëshmuar edhe në polici se nuk ka asnjë një konflikt me asnjë person dhe se nuk ka asnjë lloj dyshimi. Prandaj edhe për vetë grupin e timor bëhet shumë e vështirë gjetja e autorit të vendosjes së lëndës plasë. Simon, faleminderit për këtë informacione. Gjithë mirat.